Kush ka udhëtuar nga Elbasani për në Korçë, ka pasur mundësinë të shofi nga e Majta, në dalin e Elbasanit, një gjë të ndërtuar, lexohet Rozafa apo Fish City, diçka e tillë, ose për ata që vinë nga Korça në Elbasan, në Shkurt, në Kundër, në Kranët Djathtë, në të hyrë të Elbasanit. Aty është një gjë që e ka ndërtuar Gjergj Luca me një pasion veçantë, me një zell veçantë, edhe duke qenë vetë i pranishëm gjatë gjithë kohës atje, është i pranishëm edhe sot që ne flasim, mezi e kam shkëput nga punët. Dhe ka ardhur këtu në provokacija. Shumë faleminderit që këtu. Faleminderit për jush. Para disa javësh, pash që në TV Klan, një vajzë, që më ne kam pasur në provokacija, kështë bërë një program të posaçëm për kompaninë tënde Rozafa, ishte një gjë e lezetshme. No? Apo jo, pëlqeu? Isha mrena fushës time, isha shumë e lirshëm, këtu jam në fushën tuaj dhe duhet me neti qikë më me kujdes. Luca, kam përshtypjen do duan ja 2 minuta se të familiarizohesh me studion se do zgjidhesh nga zinxhiri. Kam përshtypjen unë. Unë e kam parë vetë atë gjën që ti ke ndërtuar dhe kam ngelur i magjepsur. Ti më çfarë shpjegon këtë suksesin tënd? Gjën që ke arrit? Është produkt vetëm i punës tënde? Është një skuadër që është pas të sukses? Muq, për të kuptuar atë, duhet me kuptu gjithë këto vite rrugtim në këtë demokracinë që këta njerëz që një gjojmë në për televizione duan kaq shumë, por nuk e din kuptimin e asaj fjale dhe nuk e di ata njerëz a kanë ndërtuar në një herë, ose a kanë pas hall i herë si fillim për të mbijetuar, dhe në pas hallit ata njerëz të ushqejnë një ëndër të vetëm të bëjnë një punë konkrete, dhe mas punës konkrete ata të ecin bashkë me ritmin e njerëzve. Ti ke pas probleme mbijetese ndonjëherë? Muq, unë kam studiu për regjizuar. E di. Në 91-shin, 92-shin, kur u bë historia e studentëve, unë kam punu regjizor në radio-televizionin shqiptar. Dhe kam qenë në rrugë, bashkë me një mikun tim Mond Lako, e kam parë veten, përpara kryeministrisë, ku ishte një rresh ushtarësh në gjujnë dhe një rresh në kom, dhe kanë shtimi kokat tona, dhe në krah kam pas vjollcat e dej. Dhe kemi qenë që gjithë të egzaltuar, që më në fund erdhi një ditë që ne mund të fillonim dhe të shprenim dhe të mendonim që në këtë jetë njeriu mundet të jetë i lirë minimalisht për të thënë atë gjë që ndjen, ose për të shpalosur ëndrrën e vet. Ka do vite fillun problemet, për mos me zgjatë shumë se nuk është pjesë e bisedës tonë këto, unë e pash veten në rrugë, sepse nuk mund ta mbaja familjen me atë rrogë që merja në televizion, ëndrat u mbyllën edhe fillun të ndërtoheshin ëndrat e tjera ku bazë ishte ekonomia, për të çu bukën të shtëpia. Babën manzorën në pension, dihet se kush ka qenë, e vujti shumë atë pjesë, ajo pjesë e futi në varr. Drejt Luca. Mamaja po ashtu, unë vetë me fëmijët e mi, me gruan në shtëpi, me fëmijët e motrës, shënësi ka, filluan ato hapat e para dhe deri në 97-ën unë kam punuar ditë natë, flija rrugëve dhe nuk kuptoja se si kalonte koha dhe nuk shikoja, nuk kisha kohë të shifja televizor ose të dëgjoja historinat e politikës. Një djalë Tirane i shfrenum që i kisha të gjithë palët miq. Bëja debate shumë se nuk më dilte koha dhe në 97-ën e pash veten në një situatë tjetër që më mbeti gjithë historia e peshkimit shqiptar në dorë për problemet që u krijuan dhe filloi të bëj eksportin në Greqi. Në këtë moment filloi që të transformohej në mendjen time rruga ime. Dhe fillova të mendoj çfarë do bëja. Në 97-ën unë kam qenë i vetmi me gjithë çunat e mi që eksportonim mall peshk në Greqi. Çonim peshk në markatën greke dhe kam hyrë një ditë po, një ditë jo në Vlorë, kam rrezikuar për t'i mbajtë të njëjtit njerëz
që kanë punuar dhe para 97-s me mua dhe i merja prodhimin. Kjo gjë ndodhi edhe me Durrësin. Në Durrës ishte një çmendur që njerëzit iknin dhe unë në 97 në kulmin e problemeve kam ngritur magazinën time në Durrës me një dum-dum me bloqe, ku maj dum-dumit më shifja Kalashnikovin dhe me bloqe shkoja ndërtoja në peshkim magazinën e parë. Mbaroj kjo histori për mos me zgjat. Historia e biznesit shqiptar duhet shkruajt mirë. Po duhet ta dëgjojnë këta që po e shkatrojnë nga dita në ditë në emër demokracisë. Dhe muq se hym në një diskutim që mund vjen zor të rrëfehem se nuk ka ardhur mosha për të rrëfyer për veten time, por është një moment që unë du ta lidh mbas 2-3 frazave se çfarë po ndodh. Kur u kthy normaliteti, kthehen dhe njerëzit që mund m'jepnin furnizim sepse unë isha i dytë. Dhe në momentin që u kthy normaliteti në Shqipëri, filloi konkurenca, ta shporsohej me këta njerëz që drejtonin tregjet sepse unë kisha një dyqan tek rruga Maskaf Europës, një dyqan fare të vogël. Dilema më e madhe e jetës time ishte o do të kthehesha mbrapsh dhe do lija këta njerëz që ishin më të fortë se mua para 97-s, që të komandonin prap markatën dhe të më shisnin mall mu, peshk mu, sepse isha shumë aktiv në markat dhe shumë korrekt, ose unë do të luftoja me këta njerëz. Ata bën një grupim, një nga Vlora, një nga Durrësi, kujtohet si sot, dhe një nga Shëngjini, bën një grupim përballë meje dhe unifikojnë çmimet e importit. Dhe mu nuk blam për të fitu. U agravu shumë problemi sepse unë thoja, po harxoj shumë më tepër energji, por i përballë tyre dhe nuk fitoj, të triqe mrapsht. Në një bisedë isha në Amerikë për të pa motrën time, rastësisht në Broadway, duke pirë gjithë natën, të dehur të dy, unë me një anglishte që e flas shumë keq. Nga mëngjesi, ky personi që po flisja, edhe po këta që isha duke... Shqiptar? Jo, ishte Amerikan, më fot një frazë italisht. Edhe fillova duke fol italisht, ishin të dy tap, më tha mu, fillova qiras me orkestrën, e majtëm orkestrën deri në orën 8, më jep një kartë vizitë, ishte drejtor për Citibankën për gjithë Evropën. Edhe më thot mu, kam dëshirë të haj një drek. Shkojmë nesër në një fish, një steak house, hongërëm nga një fileto, dhe i them këtij të zotnisë, ore ti që e ke buri madhe, i thash. Ma e këshill për jetën time. Si jam as i Zotit heci përpara, as kthej mrapa se më vjen turp. Edhe i shpjegova se çfarë më ka ndodhur me njerëzit që më janë bërë barikat përpara. Dhe më thot mu një fjalë. Prapanica e vogël, tregu i vogël. Prapanica e madhe, tregu i madh. I thash faleminderit. Jam kthyer në Shqipëri dhe nuk jam marrë me ata. Dhe kam filluar me vrap tikit investoj në Serbi, në Bullgari, në Rumani, në malë të zi me stabiliment. Dhe gjithë ky ekspansion i një fjale të një bankjeri, mu më dha qetësi që mos merresha më me këta. Dhe u ngrit një perandori Rozafa në të gjithë Ballkanin, ku ishte brenda edhe një plataformë e madhe në Itali, që merreshin peshku nga gjithë veriu, dhe një plataformë tjetër në Spanjë, ku shiqin prodhimet e Karkalecit dhe prodhimet tona kryesore në atë kohë. Dhe në ti po le përshtypje që po mos takoje atë Amerikanin, do thoshte atë frazën e famshme, jeta jote do rritë ndryshe? Jeta ime do ishte në dilemë, du të them me frazën e këtij njeriu, se sa ka të bëjnë njerëzit e ditur që orientojnë njerëzit e vetë. Muq, jeta ime ka qenë me dallkë. Unë nuk du të hyj në përpralla politike, se për mu janë njësoj. Ka në një idealist që munohen ta bëjnë pis, edhe e kam shpreh, dhe nuk du të merre me këtë pjesë. Vetëm duhet kuptosh se sa rëndësi kanë burrat e mençëm në këtë vend për të drejtuar delet e tyre që të ecin përpara. Një fjalë një njeriu të mençëm mu më bëri të ndroj gjithë sistemin e të menduarit. Forcova të gjithë markatën time në të gjithë Europën dhe nuk u mora më me cikërima. Dhe këta politikanë që janë, duhet të dalin jashtë gëç-mëçeve për popullin e vet, për njerëzit e vet që të mrin të frymëzojnë. Muq, Ndodhi ajo që ndodhi tje, kanë problemet e veta, kanë bllëfet e veta.
Mu më gara 5-6 telefonata, duke fillu në fillim nga Italia dhe duke marru në Suedi, që qartë bëhet në atë vend, çfarë po ndodh të tensionum, dhe nuk ishin të tensionum për mu, po ishin të tensionum për biznesin e vetë, sepse kanë 100 vjetë që ndërtojnë biznesin si Suedi, mund t'jenë 3 breza, 4 breza, dhe më kanë besu mu për të bërë punën e tyre këtu, që unë kam punësu mastaj me mira një shqiptar, dhe qoj për dit nga i trailer, dhe ai nuk ka hallin ti, po ka hallin e vetë, se është ushqim muq, nuk janë bathje. Ai ushqimi do dalin supermarket, dhe në momentin që ndodhin këto që ndodhin këtu, e kuptojnë ta njerëz se ku e kthejnë Shqipërinë, e para, e dyta, se unë nuk duhet marrë rolin e analistit për ti thonë se çfarë duhet bëjnë. Po të themi gjë krejt elementare. Unë përgjithsisht nuk jem kaq i heshtur, ha? Flas programin tim, po më pëlqen pasioni me si po flet, ha? Vazhdo. Muç, do më është them edhe këtë dhe pastaj unë do ri me kujdes. Unë kam marrë një këshill nga familja ime. Baza e të gjithëve prej nesh është familja. Unë kam marrë një këshill prej prindërve të mi, kur kam filluar që të dalë në rrugë. Dhe më kam thonë, për kohën që ka qenë atëherë i madh, ka pas gojë të tmerrshme. Thoshte, djalo, muhabetet e shtëpisë leni në shtëpi. Mos i qitë të rruga, se po i qitet të rruga, minimalisht do bosh legend me shok e do fillojnë tallen. Maksimalisht nuk do merret mojëri me ty. Tashti, unë kam kriju një familje me këtë dashuri në Elbasan, me këta njerëz që e kam kthy në groteks gjithë menaxhimin se këtë vend po ta morësh seriozisht, këtë politikë, këta përplasje, po ti morësh seriozisht, tu lumenç. Dhe e kam kthy gjithë historinë grotesk me ata njerëz për ta ndjerë veten mirë për të qenë përspari. Ama unë për ditë them këshillit tim drejtues. Mos i qisni muhabetet e kësaj shtëpie, ku ne jemi, ku ham bukë, ku rrisim ëndrat tona, ku rrim me fëmijët, ku kemi pasionin ton, mos i qisni te rruga. Sepse ka konkurrencë, se ka probleme, se ka halle, se na fusin stërkomça. Tash këta njerëz, që ky parlament, kjo familje e madhe e shqiptarëve, ku gjithë ta shqiptarë kthejnë syt nga këta njerëz, si ka mundësi që muhabetet e shtëpisë vetë i marrin dhe i nxjerrin në dynja? Çfarë zgjidhin? Të ma shpjegojnë çfarë zgjidhin. Bashkëtorpshëm. Shiko, unë jam dakord me këto që thotë, edhe pse duhet tani të flasim pak për biznesin. Edhe të ndalemi, le të vazhdojmë të merrem edhe pak me politikën, nga 2 minuta. Jo, me politikë s'duhet merret. Jo, duhet me... S'kam dash më marr kur me politikë. Në një farë mënyrë humore, me këto gjëra që the. Sa e the gjëra të shtruara, kupton, apele paqësore, po politikë. Lutem, mu duhet të kuptosh. Në qoftë se në emisionet televizive, përpall jush, që unë kam atë menim që e kam shpreh, nuk është nevojë ta them këtu. Në disa njerëz që mund të jenë ikona të mendimit, unë nuk marr përsipër të luaj llakaperen dhe të bëhem unë si i menshëm si analist. Unë marr përsipër që çdo fjalë që del nga goja ime është ajo fjalë që mu ma ka konsolidu puna. Është ai mendim që mu ma kanë konsolidu njerëzit. Dhe çdo gjykim që bëj, e bëj vetëm nëpërmjet punës dhe njerëzve që kam rreth e përqark. Nuk më intereson absolutisht asnjë lloj realiteti tjetër. Të them diçka. Më pyete pse je këtu sot. Unë para disa vjetëve i kam rritë fëmijët e mi. Pse je këtu sot? E di për çfarë jam këtu sot? Se më kanë besu. Unë sot jam këtu se më kanë besu. Ai qytet që faleminderit që ma keni bërë këtë reklam, është atje se na kanë besu ne si sektor. 20 e sa vjet muq. Jam përplasur me politikën, me administratën, që është e marruar duke i thonë që, ore, pse nuk bëni minimalisht si bën Italia ose si bën Greqia? Të gjithë lunin avokatin e djallit. Të gjithë lunin atë që jo po se kshu, pa ditas jo, pa i thonë puna marë kush. Atëherë fatkeqësia këtij vendi është, ku i përplasim ne mendimet tona? Ku i përplasim? Në qoftë se ne mendimet tona do t'i përplasim në njerëz të mençëm, që minimalisht duhet na ndjejnë dhe masi të na ndjejnë, na japin mundësinë për të provu. Vetëm dhe Luca, një nga mesazhet që ti përsolle, nëpërmjet kësaj që the këtu, ishte ky, 2 pika.
në Shqipëri mjafton të kesh energjitë e ndrek Lucës, mjafton të kesh vullnetin, mjafton të kesh fantazinë atij, dhe të kesh vendosmërinë atij dhe ti arrin sukses në biznes. Nuk është e vërtet. Nuk mjafton të punosh, nuk mjafton të kesh energji. Ka njerëz që e kanë shumë pasion të madh të ndërtojnë gjëra. Moç nuk duhet të kundërshtoj. Politika nuk të lë. Moç nuk duhet të kundërshtoj. Nuk e thash kështu. Unë thash dhe fillova bisedën time. Një njeri i mençëm me një këshill mund ka ndryshuar jetën. Një politikan i mençëm përballë ne na ndryshoi një sektor, një turnover. Nuk i ka ndryshuar Luca. Në rast se këta që janë sot në pushtet. Para 5 vjetëve kur dilja me Benametën dhe sakatohesha për televizione, për t'i thonë që duhet bësh këtë reform, nuk ka besu. I kom shku edhe Ramës në zyrë, i kom shku Ilir Metës në zyrë, i kom shku e Rion Bashës në rrugë, e kam kap, dhe më ka thonë hajde zyrë dhe më ka prit. 3 njerëz e kanë bërë reformën në peshkim. Dhe kjo reform, shife çfarë rezultati ka dhënë. Ai qytet atje është reform, është rezultat i një reforme fundamentale që kanë bërë në peshkim. Dhe jo vetëm te mu, po te portët e gjitha lej. Këta 3 njerëz e kanë bërë. Erion Blaçe, Edi, edhe Ilir Meta. I kemi vajt në zyrë. I kemi vajt 4-5 burra dhe e kemi bind. Dhe ka thonë po e provojmë. Në fund vitit i kom shumë mesazh, i kom thonë shife peshkimin. Ore si i masim gjonat ne? Me llafe, me demagogji apo me ekonomi? Si madhe gjonat Shqipëri? Pse ju që jeni në këto maja dhe keni këtë mundësi që keni këtë kohë në ekran, pse nuk i bini këta njerëz që janë prodhues për të kuptuar çfarë probleme kanë? Pyetja ime, pse nuk vin këtu në studio? Unë i kërkoj dhe nuk vin. Je rast sporadik. Nuk je tipik. Jo, marrë. Nuk bjeri telefonit, bjeri telefonit Luan Lekës. Luan Leka është shembull i biznesit shqiptar. Ku ka burr, ku ka krijues, ku ka artist më të madh se Luan Leka. Bjeri këtij telefonit të Ardenos Toninit, që i ka kthy pyet në vepra arti. Bjeri telefonit atij. Bjeri vit thot 2 fjalë të thjeshta, që ti kuptojnë njerëzit. Dalin të njëjtat portrete non stop muç, nuk du t'i thyj, kam shumë shok që i bëjnë të njëjtat muhabetet, të njëjtat historina, të njëjtat pralla. Jo më zotni. Ore 2005, unë kam besu, unë kam dalë në rrugë, 2005. E di pse kam besu, se kam pa ata çuna të ri që u rreshtun, që ishte njëri më simpatik se tjetri, dhe i besova pastërtisë tyre, rinisë tyre. Mas 2 vjetëve, 3 vjetëve, këta njerëz u shëmtun muç në televizor, u shëmtun. Pse u shëmtun ta? Nga aq simpatik që ishin, aq më rëmbyn. U ktheva kundër një miku tim. E kupton? Se nuk shtyej bo. Dhe mas 3 vjetëve, gjithë këta njerëz që erdhën me energji të reja nga jashtë, që na bindën ne, që duhet t'i provonim, pse u shëmtun muç? Pse u shëmtun, më spjego. Për një edhe arsye që janë shëmtuar edhe këta tjerë që janë në 2013 mbas disa vjetësh. Janë shëmtuar. Jam shumë dakord me ju. Nuk të hek asnjë presje. Janë shëmtuar. Unë nuk kam dëshirë që të marr përsipër të bëj analizat, por unë di të themi që muç. Kur kanë ardhur ta në pushtet, mund kam ftuar në Komision të Ekonomisë, kam folur për peshkimin. Merrni, referojuni arkivave tuaja. Kam dalë para Komisionit të Ekonomisë dhe kam thonë që administrata shqiptare është 90% e inkriminume të gjitha pikat e veta. Tash më thuj mu. Për çfarë vazhdojnë i lejnë këta njerëz në administratë? Për maniqyrin e Brukselit, sepse është sistemi në punësit civil që nuk duhen prek këta njerëz. Gjëja më e bukur dhe më e mençur që kanë bërë lëvizje mas 5 vjetëve. Janë këta studentët e ekselencës, këta duhet i zëvendësojnë gjithë ato ministri të mykura, që janë të mykura komplet, përjashton nivelin politik që është frymi atë tjetër kujt. Kupton? Që bo ky vend sigurisht është një 200 milion, që 2 milion jemi, 2 milion jemi, edhe ka mrena pafundësisht njerëz talentuar dhe njerëz artistë. Për çaj majnë këtë administratë? Gjatë bëj pyetje se s'kemi shumë kohë. Jo. Mund të flasim për administratën, unë e kuptoj që me ty mund të flas për shumë gjëra, po këtu bisedat janë të shkurta për fat keq. Për fat keq kur ka rob si ty, që kam ftuar. Edhe më qellon shpesh që ka rob si ty në provokacija.
Bëj pyetje sepse unë me të gjitha të shoh si biznesmen. Pse këtu biznesmenët shqiptarë kanë qef të sektorin e shërbimeve dhe jo të prodhimit? Pse nuk prodhojnë këtu siç prodhon? Mush po të shpjegoj unë. Asnjë nuk e thot që ka 3 kategori biznesi. Se do m'japësh drejtën them edhe për një reformë që kam merak 2 minuta. Ka 3 kategori biznesi. Një kategori janë spekulantët. Dhe këta spekulant që dalin i gërthasin, si ja kanë vuar emrin? Oligarkët. Këta oligarkët që bën bisedën e përpara, këta e keni thonë, ju nuk kom çfarë them unë, i kanë ngretë 2 palët se i kanë furnizuar 2 palët me lekë. Këta quhen oligarkë. E dyta, janë tregtarët. Tregtari ku gjej shtek do kaloj. Ku gjej shtek do hy për me kompromentu njënin, për me kompromentu tjetrin, për me kompromentu tjetrin. Ka edhe një tjetër që është e treta, që këta e lejnë këtu të e treta këta. Këta janë prodhuesit që bëjnë jashtëzakonisht gabim, që këta njerëz, kush ka 100 vetë në punë, këta duhet i shpallit asete kombëtare të dera. Dhe kur shkojnë në parlament, duhet bëjnë një legjislacion tjetër për njerëzit që kanë mbi 100 të punësuar. Më falë, duhet me formu kapitalizmin? A duhet të formojnë kapitalizmin ta? Si formohet kapitalizmi pa kapital? Si formohet kapitalizmi pa këta njerëz, se këta njerëz e transformojnë Shqipërinë? Kush e transformojnë? Këta e rrënojnë gjithë. Kush e transformon këtë vend? Edhe thashë do zgjidhesh nga zinxhiri dhe u zgjidhe. Pra, u zgjidha. Pra. Këta njerëz, ju si televizione, me gjithë respektin e madh, se mund keni bërë kaq shumë reklame edhe në atë emisione dhe ka qenë kaq i lirshëm. Edhe unë jam çudit, vit rrok me morë fotografi me mua, aty mund vjet turp. I ri shmangë, i dukem si buri menshëm. Unë jam njëri normal, dhe si mund Shqipëri ka me qindra dhe me mira, dhe janë ata njerëz që e mbajnë pesën e këtij vendi. E mbajnë ata njerëz peshën e këtij vendi. Nuk e mban politika peshën e këtij vendi, por politika duhet të ketë kujdes me këta njerëz. Duhet t'i shkoj për ditë, t'i thot, keni ëndër vllai im? Keni ëndër? Pastaj çano? Këta oligarkët që thonë kanë lek, shumë mirë kanë për punë të tyre, po kanë me mira vene e pune. Ndërsa këta prodhuesit, nëse ti gjen një prodhues që nuk është borxh në bankë, deri në fyt, sepse ëndra e çdo prodhuesi është artist. Ëndra e këtyre njerëzve është shumë herë përpara mundësive që kanë për të investuar. Dhe që të gjithë këta njerëz, duke gjimuar ëndrës vet, hynë pa dashje aq mren sa s'ka ku të shkojë më. Dhe imagjino tash, unë vërtet kam ngreti qytet atje. Po më imagjino nesër sikur këtu të ndodhi larg qoftë një gjë dhe mund të humb ata klientë që kam. Ku shkon kjo ëndër? Ku shkon ai qytet? Ku shkon ajo mundësi që mund ka dhënë njerëzit? Ku shkon Shqipëria? Dhe do më lejosh të them 2 fjalë muç se e menova, vetëm në gjë që menova që unë dua ta bëj publike, ishte reforma e punësimit, që unë e kam merak këtë pjesë, sepse në Shqipëri gënjehet nga politika. Dhe thonë që këtu njerëzit janë të papunë, këtu njerëzit mund që janë demela, këtu njerëzit janë të panershëm, sepse fishta ka thonë fukaraja është i panershëm. Unë po të them që në zonën e Elbasanit kam shku shtëpi për shtëpi katun, dhe në zonat më të varfra, në Cerik, zona Kantierit, kam shku unë personalisht shtëpi për të kërkuar njerëz në punë, se më kanë thonë që kjo është zona që ka shumë asistencë sociale. Janë tallë me mumuç. Nuk kanë ardhur punojnë. Dhe kur kam parë shtëpiat në Elbasan ose katunet e Elbasanit, 1 kaç ose 2 kaçe të lyme me lule përpara, kur i kanë thonë që du njerëz për punë, kanë dalë me vrap. Po du punë. Dhe ky shtet duhet kuptoj që reforma e punësimit dhe asistenca sociale duhet ta zhvilloj nëpërmjet partneritetit publik-privat. Për çfarë jepen këto lek? 8.000 papunë Elbasani merr 5-600 milion në muaj. U kam nevojë sot për 1.000 punëtor. Sot kam nevojë për 1.000 punëtor. Kam front pune për 1 vetë muç. Dhe po të them tu para ekranit tuaj. Po ta them para ekranit tuaj. Rroga minimale e një gruaje tek mu është 300.000 lekë dhe gratë e mia po më dëgjojnë që po flas. Marrin 350, 380, 400 450.000 lekë muaj kush kalon 6 muaj punë sepse specializohet. Kupton? Dhe këto që rin pa punë i bën një dëm kaq të madh shoqërisë, se mirë kanë shpinën e vet kurizore të deformuar, po ja deformojnë fëmijës. Ja deformojnë racës zhvillimit vet. Është e turpshme kjo.
Dhe këta duhet bëjt një reformë që dalin ngërthasin. Hoqet këtë nga asistenca. Jo më rëzëtni. Jepja 2 fish rogën ati që ka i cen, që ka probleme fizike, që ka probleme shnecore, jepja 3 fish. Po këta njerëz të panershëm, që ikin punojnë 3 muaj në Greqi, vjelin ulli, që vinë kërkojnë punë në të zezë, që nuk punojnë, është gabimi më i madh që këtyne japin lekët gratis, japin faturat e energjisë për gjysmë, ku ta diu se çfarë, sepse po deformojnë shoqërinë. Dhe këtë unë e kam merak madh. Kjo është një pohim shumë interesant. Në fakt Gjergj Luca, edhe unë kam pas dilemat e mia, nëse te shqiptarët ka zell për punë apo s'ka zell për punë, edhe ti më konfirmove, nuk e di, gjysmën e... Muq, unë kam hyrë në një zonë shumë varfër. Prisha gjithë tregun e rrogave në Elbasan. Po ashtu është Shqipëria gjithandaj e varfër. Jo, ajo është zonë e varfër. Prisha po të garantoj tregun e rrogave në Elbasan, sepse njerëzit i vuna me normë. I maja 15 ditë bazë, i thosha normë. 15 ditë bazë nuk punon. Sa hynë normë, i lvizin durët. Çfarë ndodh me punën muq? Të gjitha ato gra, shumica e fshatare, kanë lopë të shtëpia. Më thot një miku im, Osman, e kom aty ka qenë kryetar kooperative dikur. Më thot mu, shumë i lidh me zonën. Më thot mu, kanë fillu, tha, të ushit lopët. Po pse e thash unë? Unë menova se mos është bënoj gabim. Kur e vepër më tha mu, kanë fillu të ushit lopët, sepse në fabrikë tate janë duke punu, duke morë lek më shumë, se sa me u morë me lopën të shtëpia gjithë familje të kriju gjithë atë histori. Me gjithë meni, thash, po me gjithë meni. Tash, gratë që i kanë ardhur te mu s'kan punu kur në jetën e vet. Sot që ato punojnë. Sot që ato çojnë lekët të shtëpia dhe leku gruas ze vend të shtëpia. Leku burrit nuk ze vend të shtëpia. Ato duke ne të gjitha bashk, duke u fut me njëra tjetrën garë kush prodhoi më shumë. Duke u fut me njëra tjetrën garë për të zhvilluar një proces teknologjik, aty ne i punon trunin. Nuk janë gjithë ditën te lopa, shif tash çfarë histori është në Shqipëri. Te lopa tu shtyll lopën, shkojnë te telenovela turke. E kupto se çfarë lloj, e kuptove. Tash ato janë punë. Dhe në punë vrasin menjen, se si të çojnë më shumë të mira materiale të shtëpi për fëmijët e tyre, për shkollat, për të gjitha. Është ndonjëherë që po. Dhe ky është revolucion. Luca poetizon shumë të proces. Muq. Nuk e poetizoj muq, o shu siç them unë. Dhe të ftoj ditë të vish aty, ti pyesësh vetë, ti shohësh ato që them unë, sepse nëpërmjet kësaj që po bisedoj unë, i ke të gjitha kompanitë prodhuese shqiptare, i ke heroj. Ai kuptoj që gjysma e ditës mund shkon duke kërkuar punëtor shtëpi në shtëpi. Duket çudi? Hajde ditë dalim bashkë. Edhe pyeti ti njerëzit, pse nuk punoni? Dhe ky është problem fundamental në Shqipëri. 8.000 sa të pa punë, 500 milion paguën shteti shqiptar, këtyne parazitëve, këtyne njerëzve të panershëm. Dhe ju stoni as i fjalë. Unë e di, Luca, e di, se vetëm Shqipëri shoh burra 30-40 vjeçar që luajnë dominon në 12 të ditës. Nuk në asnjë vend nuk shef, dhe kjo është shenjë plateale dembelizmit. Luca, ne jemi në fund programit. Jo. Burrat i shef të luajnë domino, i shef të piraki, po i shef edhe diku i shef. Në loto, po s'ka më loto. Ja, i shef miting. Po. Miting. Atë pundin me bo mirë. Të gjithë ata që luajnë loto, që loto nuk e di, po që luajnë domino, e luajnë letra, i ka edhe miting muç. Se s'du me bo asi punë. Nuk e vën dyshim. Edhe presin liderin e radhës, që t'i japin një vend polici, t'i japin një vend roje, t'i japin një vend grus pastruse, presin liderin e radhës, që t'vi lideri i radhës, edhe t'vin këta dhe t'merren me këto ushtrin që s'prodhon asgjë. Dhe me ushtrin që i prodhon, këta nuk duan më morë muç. Po kështu është. Ta mbyllim me këtë konkluzion lezetshëm të Gjergj Lucës. Të falenderoj shumë që t'ishe këtu. Edhe të uroj sukses. Kësa herë duhesh më thrit, unë kompromis me atë që menoj për ta thonë nuk bëj kur, kështu që kur duhesh më thrit. Faleminderit shumë për ju. Që ma dhe këtë mundësi. Mirë atëherë, kjo ishte biseda ime me Gjergj Lucën, e cila unë e dija që do ishte vibrante, por ishte shumë më vibrante se ç'e prisja. I ftuari i tretë, në fakt e ftuara e tretë do të jetë Brizida Gjikondi, një aktiviste që është shumë aktive e shoqërisë civile.